Sekretari i Kombeve të Bashkuara Ban Ki-moon bëri thirrje për armë pushim gjatë muajit të Ramazanit midis kryengricëve dhe trupave lokale ndaj presidentit të Sirisë Bashar al-Assad. Ban Ki-moon theksoi se muaji i shenjtë është një ndër 4 muajt më të rëndësishëm në kalendarin islamik dhe pikërisht për këtë arsye luftimi në Siri duhet të ndalojë. Opozita e Sirisë ka ofruar armë pushim, po oferta e koalicionit kombëtar sirian është rrëzuar, pasi regjimi Bashar al-Assad tha se është e nevojshme ndarja totale e dhunës e jo e pjesërishtme. Muaji i shenjtë i Ramazanit fillon sot për afro 1.5 miliard besimtar musliman në gjithë botën. Lufta në Siri, ose si quhet ndryshe kryengritja siriane, është një konflikt i vazhdueshëm midis dy forcave qeverisëse. Konflikti ka nisur me 15 mars 2011 me demonstrata në mbarvendin si pjesë e lëvizjes së protestave të gjëra, të njohura si pranvera arabe. Protestuesit kërkuan ndërheqjen e presidentit Bashar al-Assad për t'i dhënë fund sundimit për gati 5 dekada të partisë Baath.